Në fshatin Poroj, u shënua përvjetori rënies heroike të dëshmorit të kombit Mujdin Aliut në kosharet e Kosovës më 14 prill të vitit 1999. Në nder të tij, në manifestimin e organizuar nga shoqata e veteranëve të luftës, morën pjesë bashkë luftëtarë të tij, si dhe atletarë nga Kosova dhe Shqipëria. Ne e kemi nderin e madh që para jush të shpalosim historinë e lavdishme të djalit trim të kësaj ane. Djali juaj e bari Atheon, e bari vendin, edhe e ndriti anë e kanë të tavën për herë të parë, ndërsa sot të tavën, ne kemi Ahmet të barë përmes një figure e cila lidhet me dy shekuj më parë, qyteti i djalit të e bërë, qyteti të rrëtë shqiptarë, dhe të agitoni ju dhe të gjithë ju që jeni me këtë qytet dhe me gjitha vitë shqiptare. Këtu i kemi studentët, i nderuar i prind, të cilët do të ndjeki një rrugë të tij për ta bërë vendin, për të përparuar dhe për të pasur gjallërinë e duhur. Është një ditë e veçantë dhe brigada 112 është krenari që në momentin që mori këtë emër dhe historikisht do e mbajt derisa të ekzistojë, deklaroi Hazbilika, ish komandanti brigadës 112 Mujdin Aliut. Brigada 112 e mori emrin Mujdin Aliut jo rastësisht. E mori emrin sepse ai dëshmoi me punën dhe veprën e tij, me guximin si një djalë vetëm i familjes. Dëshmoj se ishte i gatshëm të jap jetën për këtë vend, po ishte ende më i gatshëm të jap jetën për atë qella, për Kosovën, e cila vujti një kohë të gjatë nga pushtues të ndryshëm dhe në fund edhe nga pushtuesi më i egër sërb, i cili tani fatmirësisht vepra, rënja e tij, guximi, arritën që të nxjerrin rezultat dhe sërbët më të kemi vetëm jashtë teritorit të Kosovës. Kryetaria e komunës së Tetovës, zonja Teuta Arifi, tha se duke qenë përvjetori rënies së trimit të madh Mujdin Aliut, simboli të sakrificës për kauzën kombëtare, përkujtuam atë dhe djemtan të tjerë të cilët flijuan gjën më të shtrenjtë jetët e tyre, mbi të cilën sakrificën e gëzojmë lirin sot. Dita e sot më është ditë me të cilën e filluam me homazhe tek varrezat e dëshmorëve në Poroj, përkatësisht një memorizim, nëse mund të them, mbajtje mend të dëshmorit Mujdin Aliut, i cili është simbol i Tetovës dhe i tetovarve, i sakrificës së tetovarve për kauzën e gjërë kombëtare, po edhe të dëshmorëve të tjerë të cilët kanë humbur jetën gjatë vitit 2001. Në fakt, kjo pjesë e historisë sonë gjithmonë na përkujton dhe na jep shembullin se si duhet